të mendoj gjithmonë mirë edhe të kërkoj të mira. Po edhe në kohën e sotit kjo fotografi është aktuale. Ku e ke realizuar? Këto e kam realizuar në fshatin Bakos në Prishtinë. Rastësisht? E jo, se rastësisht nuk janë rastësisht gjitha gjërat. Do të thonë gjithmonë fotografia duhet përçoj një mesazh. Okej. Po është aktuale edhe në kohën e sotit. Fotografia tjetër është një... Fotografia tjetër është reflektimi që është pas lufte. Reflektimi. Po edhe se do të thëjmë se Ridvani ka mendu gjithmonë ertë. Jo, në realisht, është një degë thatë, është një pasqyrim. Po, ne gjithmonë do të mundohem të kryjmë punë, ose atë rezultat mirë që i kemë për opinionin, ai nuk duket. Po, me kalimin e kohës, sigurisht edhe kjo pëmë do të lëzëj, natyra është me e qetë lumë, ujë është me e qetë edhe reflektohet gjithë dhe gjaj e mirë. Kështu që gjithmonë ne kemë një mesaj për mes fotografive. Ku janë publiku këto fotografi? Këtu janë publiku në për shumë gazeta, se këmë bashkëmonu, po të dyjat. Kjo fundit, kjo me pëmë në reflektim, kjo është bëtu në zëri, ditorë ka qenë. Do më dhanë gjithmonë fotografia do të jetë një mesaj, pambarësisht edhe do të bëjnë ilustrative. Edhe ilustrimin kërë e bëjnë, na duhet të bëjnë, duhet të mendojmë edhe që më stjendësht për një qëllën një artikulli, ose një kohë, po t'i mbjetë e kohës. Interesant, kur i shpjegon vetë autori fotografitë, si ju duke njuve? Mu jashtë zakonisht e dyja shumë bukra, edhe kjo me reflektim është jashtë zakonisht e bukur. Ok, është edhe e thatë, po është një e arnje që kur të qetsohet gjithë gjo, në të grëdim vetë. Prap, edhe për më realizu nuk është letë, kështu që është një fotografi që se dhe ujë, në tash nuk e ti sa ka pas të ujë, po kjo është ofër një ujë, dhe më thëmë për me ufut që aty me bu këtë fotografi, nuk është letë edhe me ufut aty mrenda, të lokacioni, kështu që është një svit e fotografit me bu këte, të kjo, dhe të thot, edhe për kohën kër është realizu, dhe më thëmë me teknologjin që është realizu, kjo është fotografi që mbetet e përjetëshme, edhe është shumë e bukur, dhe më thëmë edhe sot me bu këta është e bukur, edhe më të kur është bu kjo fotografi, i ka mi 30 vjetë. Po, e ma shumë. Artan? Ja, zakonisht mira. Dhe thonë, përveç se nuk muna me diskutu se sa e mirë është, dhe me thonë, si kompozicion edhe si realizim teknik, po e ka edhe një rëfim mrapa edhe një mesaj, edhe diçka që, dhe me thonë, sa do që e këshyrë, dhe bërë nuk bëtë, një që s'bëtë bajat, po, dhe me thonë, ki ma shume e shion fotografin, kështu që e përgëzaj Ridvanin për fotografit, është i rajpar që përisho. Rajpar që përisho, virus? Kjo është përgjigja e pyetjes që unë ja u bona pak më herët. A është fotograf gjithë se cili që e ka një aparat? Do më thonë jo. Po, për ata nuk umë lehap sirë më të përgjigjë, në të përdejtë. Se, para se gjithash edhe mbi gjitha, nëse një fotografi është një mi fjallë, dy janë 10.000. Kështu që unë ma dhejnë fund të emisionit nuk flasë. Oke. Kalim të këtë një fotografi tjetër, apo të ledi tjetër për Ridvanin. Etash, kjo është në ditën kur është hapë, thash shikoje vetëm televizorin për para. Ja, po. Kjo fotografi është realizua, thash mund të temë që këto, këj moment është historik. Pse është historik? Pse për herët po aklamori Amerikan ngritet zyrtarisht në Kosovë. Zyrtarisht. Edhe është njëra simbolike, Artani e përmeni Gjënilin. Në atë kohë ka qenë Michael McLean-i zëdhënës. Edhe ai person, ku më pas fatë takona me ta, dhe më ka të regu për John Millin, cili e ka taku gjallë sa o kanë John Milli. Ma kjo ka rrjedhë dhe tani që mune e kom pru këtë fotografi. Kjo fotografi më këtën më në dy pika. Më dhanë dishka, është simbolika, Ibrahim Broko e Rugova, kër është ngritë laburi, kër është tamuri Amerikanë zyrtarisht në Kosovë. Kër është ngritë zyrtarisht, edhe tjetra, këto jëmë taku me Michael McLean-in, që dhe i ka pas shok John Milli, cili nuk e ka besu njerë që është shqiptar, se John G.J. ka thonë, ka dur këtë John M. po t'i glohet për G.J. me shkrume, ato e ka kuptu që është shqiptar. Kjo është ajë momenti,
kur unë e kom fotografu edhe kom pasuru. Kjo fotografi është publiku